Atëherë çfarë vendosë gjykata? Atëherë sapo ka përfunduar seanca e caktimit të mas sigurimit personal ndaj personit në intim të mbrojturit Premeja, shtetasit Bledar Nduro, dhe gjykata e ka vlerësuar fillimisht si të ligjshëm arrestin në flagrancë dhe më pas ka caktuar masën e sigurimit atë të arrestit në burg. Pra, gjitha pretendimet që unë kam paraqitur në cilësinë e provës në gjykatë nuk janë marrë parasysh nga gjykata, pavarësisht faktit se në 230 i kodit procedurës penale është një dispozit ndaluse e cila e ndalon gjykatën për caktuar masë sigurimit arrestit në burg ndaj personave të cilët janë të alkoolizuar apo toksikoman, të cilët janë duke vazhduar një program rehabilitimi. Cilat janë dokumentat, prova që ju kemi paraqitur gjykatës? Atëre, kemi paraqitur më shumë se 6 prova, cilat kanë të bëjnë me vërtetimet e spitalit të traumës në Tiranë, të cilat ky shtetas ka qenë shtruar për më shumë se 3 herë, gjithashtu tu kartelën spitalore për sa i përket spitalit rajonar të Korçës, kur ai ka shtruar ka qenë shtruar në maj të këtij viti dhe më pas programin që është duke ndjekur me mjekën e tij për post faktit se ai dhe bashkëshorten e tij e ka infermieri dhe e ndihmon vazhdimisht në mënyrën se si ai të kurohet dhe të vazhdojë kurimin për sa i përket këtij fakti. Ndërsa në gjykimin tim dhe në të njëjtin qëndrim që unë kam bajtur gjatë saj seance, mendoj se e vetmja shkelje që ka kryer ky shtetas është një kundërvajtje administrative për faktin se komunikimi që ka një mësues me studentët nuk duhet të jetë e tillë që të cënojë integritetin apo dinjitetin e mësuesit, gjithashtu edhe të nxënëses nga krahu i tjetër. Në këto kushte, unë mendoj se duke qenë një kundërvajtje administrative mund të merreshë një masë nga detyria arsimore ose detyria e shkollës, por kushtesi komunikimi që mund të ketë kushdo person në rrjetet sociale në vetvete nuk përbën vepër penale, aq më tepër vepër penale për cilën dyshohet ky shtetas, ajo e ngacmimit seksual pa shikuar nga 108A i Kodit Penal. Bledar Duro ka planuar se ato mesazhe janë të vërteta. Bledar Duro ka pranuar faktin që ka qenë i alkoolizuar dhe në momentin që dyshohet se ka pasur komunikime ka qenë nën efektin e alkoolit. Për faktin se ai vuan prekosh nga varësia nga alkooli, fakti vërtetuar ky edhe nga vërtetimet spitalore. Prej sa kohësh vuan? Nga vërtetimi i parë spitalor që ne kemi vendosur si provë në dispozicion të gjykatës, shtrimi i parë ka qenë që në vitin 2014 dhe shtrimi i fundit ka qenë pikërisht në maj të këtij viti dhe disa ditë para se të arrestoheshë ky shtetas kanë qenë në komunikim të vazhdueshëm me mjekën e tij duke vazhduar dhe programin terapeutik të cilës ky shtetas ishte duke u mjekuar. Po si ka mundësi që e vazhdonte aktivitetin e tij në shkollë atëherë kur pas ka qenë kaq i alkoolizuar dhe ka pasur gjithë këto dokumenta për të ndjekur në spital, jo vetëm këtu, por edhe në Tiranë? Edhe në gjykimin tim ishte për diskutuar ky fakt, por nga qëndrimet e vetë Bledarit, ai shpjegoi se gjatë qëndrimit në shkollë ai nuk konsumonte alkool dhe menjëherë pasi përfundonte orarin mësimor, ai kishte varësi nga alkooli dhe vazhdonte të konsumonte alkool në mënyrë të tepruar. Pra, ishte të njohura institucionet me këtë fakt? Pavarësisht, absolutisht që po. Në gjykimin tim unë nuk mund të flas në lidhje me se çfarë informacioni ka drejtoria arsimore sepse nuk di ta them këtë fakt, por provat që unë kam paraqitur sot para gjykatës mendoj se janë të mjaftueshme që ndaj këtij shtetasi të caktoheshë një mas tjetër sigurimi i karakterit shtrëngues, jo ajo e arrestit në burg, por një mas tjetër qoftë arrest në shtëpi apo detyrim paraqitur. Një pyetje të fundit, ka shprehur pendesë Bledar Duro brenda? Absolutisht. Absolutisht, po e kuptova pyetjen. Bledar Duro është një profesor prej 25 vitesh. Jo vetëm në shkollën Sotir Gurar ku ai vazhdon aktualisht mësimdhënie, por ka qenë në gjitha në disa shkolla në qytetin e Korçës dhe në gjithë këto vite ai ka pasur një respekt të jashtëzakonshëm nga nxënësia e tij, kjo dhe për faktin se lënda e tij është lënda artistike që ka të bëjë me artin pamor, pra me pikturën, dhe ai ka nxjerr me qindra e mira punime artistike në qendrat ndryshme të qytetit të Korçës dhe qëndrimet apo komunikimet që ai ka pasur me nxënësin ka qenë me respekt dyanshëm të ndërshtjellë të komunikime të cilat kanë pasur vlerësime dhe vazhdojnë të kërkojnë vlerësime nga ish nxënësit e tij. Por aktualisht duke qenë se alkooli ka bërë punën e vet, pra e ka rënduar psikologjikisht këtë shtetas, mendoj se në rast se janë kryer këto veprime, janë kryer në varësi apo në efektin e alkoolit.